Studentët e Fakultetit të Drejtësisë Televizjes Rinore për Integrim zhvilluan një bashkëbisedim me Ministrin e Drejtësisë Ylli Manjanin për të diskutuar mbi reformën në drejtësi. Duke cilësuar këtë reformë si teje të rëndësishme për integrimin e vendit, Ministri Manjani tha se gjykata duhet të jenë vendi ku garantohet e drejta. Reforma do të thotë ndryshosh diçka dhe nevoja për ndryshim është gjithmonë e pashmangshme. Gjykata është vendi ku qytetari duhet ta ndiejë veten se po zgjidh problemin. Vendin ku garantohet e drejta, ku garantohet barazia para ligjit, ku individi, qytetarit apo biznesi, jashtë mohuar një drejt apo ndjehet i cënuar për shkak të një drejte, nuk i jepet në gjykat, nuk ka ku ta marrë. Po të shkojë tek pushteti politik, është e sigurt që është korrupsion. Mëtej Manjani deklaroi se reforma në drejtësi nuk është çështje ekspertësh, por është çështje institucionale dhe parlamentare, por dhe përgjegjësi e shoqërisë shqiptare. Gjykata nuk po e kryen detyrën ashtu siç duhet. Sepse gjykata, vendi, zyra, autoriteti shtetëror, i ngarkuar me kushtetutë dhe me ligj, që t'i vërë fre këtij fenomeni, korruptohet për vete. Është shumë e thjeshtë ta vesh zot një qeveri, është shumë e thjeshtë ta vesh zot një parlament, është shumë e thjeshtë ta vesh zot një administrator publik, një nënpunës shteti, nëse gjykata funksionon. Nëse gjykata vendoset mbi pushtetin politik, problemi do filloj të funksionojë. Kjo është thelbi i reformës.